Jehona Sopi vazhdon të mbetet një këngëtare shumë e dashur për publikun. A një pse nuk është shumë aktive me projekte muzikore. Megjithat, Jehona Sopi është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshme. E, sot përmes një postimi, Jehona Sopi ka treguar se është ditë lindje e vajzës së saj. Jehona e ka uruar me fjalet më të mira të bijen. E vetë një qede se si t'ingëllon zemra ime për brenda meje. Edhe një qëndrit, shkruan Jehona Sopi.